ndërsa po jepet edhe një dokumentar pra për mënyrën se si ka qenë Tirana dhe Piramida. And if you dared come here to kill you. But times change and we change along with them, as this city changed and this space did too. So here you are and thank you to all of you and all of those who preceded you. Koha ndryshon dhe ndryshojmë edhe ne. Ja ku jemi, faleminderit për të gjithëve që jeni këtu dhe që keni qenë edhe në të shkuarën. Painful change all the way. For the first time in our history, Për herë të parë choose freely në the side we wanted to be. histori ne mund të zgjedhim të lirë vendin se ku duhet të shkojmë dhe ku duhet të jemi. But believe me, Por më it besoni, was not easy at all. nuk ishte e We thjeshtë. were about to watch for a few Çfarë minutes jeni duke parë në disa minuta, without you. nuk mund të realizohej pa ju. Tirana, Tirana was the most isolated capital of Europe. ishte kryeqyteti më izoluar në Evropë. An old little town. It became Albania's capital city in 1917. Ai u bë kryeqyteti shqiptarëve në vitin 1917 si pasojë e një marrëveshje pra që u bë në momentin e At planning shpalljes Tirana's future, së pavarësisë. followed the arrival of a Prussian prince named Vid, whose wife was Princess Marie of Netherlands. Në vendin ton erdhi It is remembered the name the Prince hideous Vidin, French ndërsa press gave him. gruaja e tij ishte Maria Hollandës, sot kryeministri i He was Shqipërisë. picked by the European great powers to calm down the independent Albanians. Ai ishte i fuqizuar nga energjia e Evropës si të bënte shqiptarët të pavarur, por ai zgjati vetëm 6 muaj në vendin ton. A smart pas, guy with no royal blood who started his public career as a erdhi minister commissioned him Mbreti i Zog, pra to një Italians. djalë i zgjuar, i cili mori drejtimin e vendit të kryeministit, teksa çdo gjë shoqërohet edhe me pamje. Later on, a famous Soviet writer who Pak passed away, më vonë, Ilya Ehrenburg, wrote, "I've seen cities without boulevards, but in Tirana, I saw for the first time a boulevard." në Tiranë unë pash për herë të parë një bulevard. After World War II, Albania fell under the most ruthless communist regime of the entire Soviet Empire. Pas luftës së Dictator was dytë an ultra-orthodox Stalinist who came to power thanks to the support of botërore, communists. Enver Hoxha ishte Quickly denounced as një person i cili pra mori pikërisht drejtimin e vendit duke bërë një prej vendeve më të izoluara, një ortodoks ultra-stalinist në qëndrimet e tij. After the death of Stalin, Pas he vdekjes condemned as high treason the new course of the so-called peaceful coexistence with the West. Së Stalinit pra, By the new Kremlin Tsar, Nikita Khrushchev. And ai lidhi marrëdhëniet me Nikita Albania pledged Khrushchevin. eternal loyalty to Stalinism and walked out of the Warsaw Treaty, becoming the only country to fight both the American imperialism and the Soviet social imperialism. Ne u bëm i pari vend pra i cili ishte duke luftuar imperializmin Of one amerikan dhe kështu The Albanian 1960s and 70s were marked by the devastating influence of communist China's cultural revolution. më vonë ne u ndikuam edhe nga komunizmi dhe nga revolucioni kinez pra i cili ka ndodhur më vonë duke diktuar edhe më tej historinë e Shqipërisë. Of God, made Albania the only constitutionally enshrined atheist republic in the world. U bëm e vetmja republikë ateiste në botë, duke u referuar vitit 1967 kur u shëmbën kishat, xhamit dhe të gjitha objektet e kultit fetar. Streets. All the clergy was arrested, killed, and jailed for life. The second shock that followed was the ban of the world 20th century art and culture. I need somebody help. All the music, visual arts, literature, and movies deemed as degenerate modernism were forbidden. E gjithë muzika, të gjitha artet, pra të gjitha pamjet u ndaluan si pasojë e kritikës së marksist-leninizmit dhe si pasojë e asaj që Shqipëria ishte duke ndjekur gjatë kësaj kohe. Or private cars were allowed. Not even free movement within the country. Nuk kishte Everyone's workplace was decided by the state. më lëvizje të lirë, ndërsa çdo gjë vendosej nga shteti. The fall of communism propelled Tirana to the other extreme of the pendulum.
Ndërsa pas komunizmit pra Tiranën e ndoqi një tjetër lëvizje ekstreme, thot kryeministri i Shqipërisë Rama në këtë dokumentar të lexuar prej tij, i cili prezantohet përpara liderëve të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ne u përballëm me ndryshimet demokratike and settling in the large agricultural fields surrounding the city. The 1990s were defined by a devastating number of people squatting free land from the center to... Në vitin 1990, Shqipëria u përball me një numër të lartë njerëzish të cilët u njohën me lirinë dhe që më pas vendosen all its parks që të and green areas. largohen. Tirana humbi të gjitha parqet dhe zonat e saj Heaps of të trees were cut and gjelbëta. illegal buildings mushroomed everywhere, day and night. Kishte gjatë gjithë kohës ndërtesa të paligjshme që ndërtoheshin ditën dhe natën. Mayor, the city had a budget of 0 point something for capital investments. Në vitin 2000 pra qyteti i Tiranës kishte zero buxhet për të patur ndryshime. Still working in the public lighting network of Tirana, and Në energy të cuts were dominant for years. Collection of municipal taxes amounted to a mere 4%. Ndërsa kryeministri shpjegon më tej në këtë dokumentare dhe mënyrën se si është ndjekur, pra se si është vepruar prej tij për të patur një ndryshim të kryeqytetit, siç thot ai, duke kujtuar kohën kur ka qenë kryetar i Bashkisë së Tiranës. More than 10,000 1 to 8-story edifices had to go to leave room for a massive reconstruction of infrastructure and a large replanting of trees. The pyramids, once the pompous symbol of the dictatorship, turned into Piramida a monument. ishte njëri prej simboleve të diktatorit që ishte kthyer në një vend të braktisur. Today, Sot these buildings reborn to serve the hopes and dreams of the Albanian youth, while kjo ndërtesë ka rilindur për të shërbyer ëndrave dhe shpresave të rinisë shqiptare. and here we are. Dhe këtu jemi. I hope to understand a Së little bashku better now shpresoj why we love ju tani do ta kuptoni pak më tepër We learn step by sepse step ne that ju you are duam far from ju being perfect. pa kushte. But we know better Ne kemi than mësuar anyone hap pas hapi that you are the best company se one ju can get. keni shkuar drejt të qenit perfekt, por gjithashtu ne e dim se ju jeni kompania më e mirë që ne mund të kemi në botë. Dhe It was not boring. më besoni që ne do t'ju bindim që ju të jeni miq të tanë edhe për mëtej, sepse kjo është dita më e rëndësishme e euro optimizit në Evropë. Kjo nuk është propagandë, The new Europe of the Balkans. por Europa ka qenë barometri ynë vit pas viti, miq të dashur. Përfundon fjalën e tij kryeministri në këtë dokumentar lexuar prej tij